i hynë garës, dhe pa besim nuk realizohet asë një gjëmi, po besimi duhet këtë bazë, duhet këtë argumentim intelektual. Dhe si që dhe janë gjitha opinionet, gjitha motjet publike, jo vetëm nga ne si parti politike, por edhe nga organizma tjerët e cilët janë kredibil, ne nuk kemi humbje të votës, por kundrazi jemi aty, dhe mund edhe të arrisim votën, sepse ju po shifni çdo ditë, kemi një reagim, sidomos edhe nga mërgata, e cila ka me bëhë këtë diferencë, kështu që qeveria është me pa tjetër është vazhdim i kësaj qeverie. A, keni me arrit vetë me bëhë qeverinë, zotë Shkreta? Unë besoj që mund t'ja dalim të bëjmë vetëm qeverinë, pa pasur nevojë për koalicione, normalisht me minoritetet, do me thënë jo sërbe, dhe do tjetë një qeveri stabile, si që është edhe kjo e cila përshkan në fond mandatit e para. Sa mundet të qenë stabile të ditë që mas disa mujve kemi prapë zjedhën e president, pak e komplikon punën? Shive, zjedhën e presidentit është një momentum tjede, dhe si me thënë, pas rezultatit të nënë shkurtit, kriot një mundësia rej, dhe me thënë, për t'i kriu votat e nevojshme, sepse fundja kjo situatë ka qenë edhe në këtë mandat. Dhe me thënë, ne nuk jemi pasë votat për presidentet. Por, e votoj LDK-ja, e votoj LDK-ja për shkak që lideri ri, kalumja vjosës, pak sa jere, për shpovrejnë që shumë premë në qëndrimë, është këza problem. A do thotë kësi automatikisht këni dy shtynë drejt një koalicioni, ose që mundet me reziku fitoren e ujë? Unë nuk e besoj që rezikohet fitoria, sepse nuk kanë ndryshu qëndrimet. Normalisht, edhe si pas krejt raporteve, le dalim si shtetë edhe në rajon më mirë sa i përket demokracisë, ne po e dëshmojmë vazhdimisht që jemi shtetë demokratik, edhe qëndrimet e ndryshme nuk do të thotë që janë konflikte. Këto i kontribuojnë edhe qeverisjes, i kontribuojnë edhe demokracisë në vend, edhe mendoj që vota e gjithatyre që janë përcaktuar me 14 shkurt, do të konfirmohet me 9 shkurt. Zotë Shkreta, është edhe një qështi tjetër. Nëse nuk arrini, do me thonë të qështi e presidentit, a konsiderojnë që do t'im përnohet një koalicion, edhe në rrasë se po, vjen punë e qështi e koalicionit, kënd do t'a merë një koalicion. Për shumë, ka posa akuza ndryshme që kini bo një marveshje, kësë një marveshje më shef në sjo dhe PDK-s, pas asaj drekës të famë shme, thuj një pjesë partive opozitare. Ju e diri që këto kanë qenë më shumë, si me thënë, debat mes partive opozitare, pikrisht si rotacioni i zotit Haradinaj, për të gjujtë topin të njëri tjetëri në mënyrë për me marë primatin e vendit dytë. Po nuk ka pas kështu deklarime serioze as nga pretendentët, nga partive opozitare, po as nga partia e PDK-s që ka pas diskutimet të tila. Në atë kohë, qeveria ka shprej nga dishmërinë që të dalim nga ngërqi, përshka këse ne kemi marveshjet ndërkomtare, kemi pas marveshjet ndërkomtare, të cilat direkt kam pas impact edhe në zhvillim ekonomik, edhe në përmirësimin e të qytetarëve, dhe normalisht kemi ofru, nësa ata do të akordoheshin, me rotacion ose pa rotacion, mund shkoshim në zhvillet parakoshme. Zotë Shkreta, a ki preferenca nëse vjenë që është janë i koalicionit, ju si deputet, a ki një preferencë për nëjë subjekt caktu në politikë? Me thonë drejten, është, si me thonë, jo kalkulimi mirë me menu për preferencat për të tjerëve, të në pasë mundësime për qeverin vetë. A thonë, s'kine me pasë nevojë, sa ku jeri? Kështu që këto preferenca jalëm 10 shkurtit. Ka qarkullu në për media caktu me një sondaj, qëndrimet, njerëzë që kryojnë opinionet, gazetarve, që kini dojlë 33%. Cëla është e vërdet e akti sondaj? Unë nuk unë pa në një sondaj të tjil, asë nuk kam informacion, shumë e sinceritetin matë madhë, nuk kam informacion të tjil. Unë kam përshtype që kjo rezultat ka qenë një dikon në një portal ose në një televizion, do me thonë nga masa që e kanë morë ata si moster, ka dalë aty dikon. Po, si me thonë, opinioni i televizionit apo mediumit që e ka postu ose e ka bërë këte, është kundër pozitës, kundër qeveris, shu që varët është ajo sa ka pas kredibilitet në kuptimin e opinionit, sepse s'ka qenë sondash. Ju e një koza më t'i pjesë e politikës, sigurisht që përveç kalkulimeve, sondarëve, kine dhe intuitën edhe shkimin, sa përsin do denit, cëllat jenë përshmit e juja?
Unë konsideroj që jemi aty që të bëjmë koalicion vetëm me partitë jo serbe dhe të vazhdoj ky lloj qeverisje. Do të shkrimë 3-5%, zoti kështeta? Tash nuk e di saktë 50-01 apo 51, nuk e di, po mbi 50 po. Zoti kështeta, çka a besoni se ekziston diku prej opozitës, kanë thonë se nuk kanë vjet kusje një pjesë tyne, përveç që një pjesë të caktuar që kanë pozicion asnjëherë me lëvizjen e vendosjes, janë prem në pozitat e tyne që për shembull DK-ja thot nuk kemi vjet kusje për zoti Ablixhiku, mundet me qenë kryeminist. A mundet me u imagjinu një gjë e tillë për shkak të votave dhe kompromisit për çështën e presidentit me pa Albin Kurtin president e Elmir Ablixhikun kryeminist? Thash edhe më herët, këto lloj kalkulime bëhen kur i ki informacionet se si e mirë me përqindje. Atëherë fillojnë kalkulimet e tilla, të cilat janë lojrat, të cilat mund të ridizajnojnë, si më thonë, skenën politike. Mirë po,